Diçka negative që të tregojnë që ne jemi këtu dhe mund të shtojmë numrin nga qasti në qast pra sa është e nevojshme. Mund të jetë edhe kjo. Mund të jetë, po megjithatë kfori nuk punon prej momentin në moment. Ka një farë agende, një farë plani, ka informacionet. Dhe gjithçka që ka bën kfori i bën kuadër të një sistemi strukturuar. Dhe edhe prezenca dhe ardhja këtyre ditëve paralajmërume. Ka pasur anë të kaluara që je nështuar numri, pastaj është paksuar prapë? Te KFOR-i, ose misionet e qoftë të NATO-s dhe të KGB-s janë standarde të rregullt të profesionale që ata duke i pasur krejt parasysh, pastaj ndaj bajnë veprime. Pa nuk mendoj që Kosova është në një shkallë çfarë edhe kanë erë ekspozohet, këtu tek ne në Kosovë, po edhe të tjerët, për shkak se aspekti i sigurisë është çështje e KFOR-it. Nuk ka që gjithsa është KFOR-i këtu, atëherë, s'po them, po, mi gjitha të garancionet janë matë sigurta. Edhe pse, ne duhet kemi kujdes dhe veçantë relacionet, raportet me fuqit e mëdha, respektisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO-n me këto, një ruajtje dhe një farë përveç ruajtjes dënë edhe mirë mbajtje këtyre raporteve. Njërë që... Një trend zhvillim është, ka pak ditë që ishte dhe një emër shumë i njohur i inteligencës amerikane prajtë e Kosovë. Mendoj që ma shumë vizita e që janë tralla, nivellet tila tralla janë, jo vetëm Kosovë, qoftë në Sërbi që ishte dhe në Bosnje, po dhe në vendet të tjera, janë shumë tralla, rralla ku shefi CIA-s viziton një vend, për ne i rast specifik. Po, mi gjithate, unë e kam thënë edhe ma herët, edhe sot mendoj që shefi CIA-s ka bartë mesaj në Kosovë, dhe jo vetëm. Për ta kuptuar gjithë liderit politikë, se përveç që kanë probleme tjera, botërore, lufta Ruso-Ukrajna, ose pasane lindjën e mes me tjera tjera, me gjitha te kryenësia nga njere e jona dhe liderve tanë, për të bëve primet të cilat kanë erë bjën në deshe dhe me disa zhvillime në rajon, bje fjala mund të vinë edhe njerës të tilë, po edhe të bartin. Mesajji i ti kryesor mendoj që ka qenën i shevicijas që ka të guar që këtu e kemi një ambasador, e kemi një njeri që përfaqëson shtetin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ky përvese përfaqëson janë qëndrimet tona. Andaj edhe duhet të respektohet, së përdhem, duhet të respektohet. Natyrisht duhet përmend një prej informacionit fundit që vije nga Rusia. Në fakt, ky shtet është duke paralajmëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për rreziqet eventuale të cilat janë për luftën e tretë botërore. Ata e akuzojnë perëndimin se është duke luajtur me zjarrin, duke menduar që të furnizoj Ukrainën me raketat dhe rrezet gjata veprimit që mund t'i përdorë më pas ajo nga shteti i tyre në brenda territorit rus. Kievi ka kërkuar pra në mënyrë të përsëritur nga aleatët që këtë furnizim me këto, dhe tani është ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov, a i cili përthot që përëndimi përkërkon të lashe vetë dhe ka paralajmëruar drejt për drejt Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mundësi